Të hënën Këshilli Bashkiak në Durrës do të zhvillojë një mbledhje jashtërradhe. Lajmin e ka bërë të ditur vet institucioni. Mbledhja do të zhvillohet në orën 11 në sallën e Këshillit Bashkiak. Në njoftimin e bërë publik në faqen zyrtare të bashkisë, renditen 10 pikat e rendit të ditës. Shqyrtim dhe miratim për listën përfituese të programit të rindërtimit në njësinë administrative Rashpull, Sukth, Mandës, Ishëm. Bashkia Durrës do të përfitojë nga procesi i rindërtimit banesa individuale të dëmtuara nga fatkeqësia natyrore e tërmetit. Shqyrtim dhe projekt vendim për miratimin e listës përfituese për procesin e rindërtimit në njësitë administrative me numër 4, konkretisht në rrugën Aleksandër Goga. Shqyrtim dhe projekt vendim për miratimin e listës së përfituesve nga procesi i rindërtimit në njësinë administrative numër 3 në rrugën Hysen Mushketa. Shqyrtim dhe miratimi projekt vendimit për miratimin e listës së 159 familjeve përfituese të subvencionit të qeras, të mbetur të pastre si pasojë shembjes së banesave të tyre. Shqyrtim dhe projekt vendim për miratimin e detajimit të fondit përkatës në zbatim të vendimit të Këshillit të Ministrave për ndërtesën pallat në Shijak, Lezhë dhe Kruj. Shqyrtim dhe miratim i projekt vendimit të miratimit të rregullores administrative të mbetjeve në Bashkinë Durrës. Shqyrtim dhe miratim i projekt vendimit për përdorimin dhe detajimin e fondit përkatës për financimet e rifurcimit të njësive administrative të banesave dhe pallateve në Bashkinë Durrës.